Tudo tani na transmetim të drejtë për drejtë dhe do të nisim një bisedë me gazetarën Rudina Xhunga. Rudina, përshëndetje, mirëserdha Shëndetje, studio. mirëse gjej. Pikërisht nga ky zhvillim i rëndësishëm do doja ta nisim bashkë intervistën sot, bisedën në studio. Rudina, si të duk dakordësimi mes palëve? Ai hap rrugën, diçka e më të madhe më pas? Po, me siguri, kjo fotografi hap rrugën një fotografi e më të gjerë. Rrugës do të kemi kohë, do të shojmë, por ti shoqë më ndohet tani që po shikoj se unë kshu erdha me vrap. Nuk e kisha ndjekur lajmin, por me çdo të martë kemi lajme. Lajme të mira her pas here, si ky Rudina, sot. Shumë ndjes, vetëm pak momente të ndjekim edhe Rudina Ajdarin, prononcimin e saj më pas tim. Duar Molotov apo mjetet të tjera, të cilat ndëshkojnë dhe në fakt dëmtojnë Shqipërinë edhe imazhin e saj, por edhe qytetarët shqiptar. Mendoj se sot PD-ja dhe LSI-ja pranuan që rruga që vërtet do të jepte zgjidhje kësaj krize politike është pikërisht duke ardhur me ide dhe me plane konkrete. Sot ne diskutuam këto plane, diskutuam rreth një kuadri, pra bashkëpunimi në vijim në lidhje me reformën zgjedhore. Kjo patjetër do kërkoj konsensus nga të gjitha palët, por megjithatë unë dua të theksoj këtu se vullneti i opozitës do vazhdoj brenda parlamentit sa i takon ndryshimit të sistemit, sepse çfarëdo të bëhet, ne besojmë fort te principi se shqiptarët kanë nevojë që të rikthehet sovraniteti në parlament. Çfarë besojmë ne fort është që shqiptarët të kenë një kod zgjedhor dhe një sistem zgjedhor që i jep atyre të drejtën e tyre të lirë për të patur një përfaqësim dinjitoz brenda parlamentit. Dhe ju garantoj që unë do luftoj deri në fund për këtë betejë, bashkë me grupin tim parlamentar, që vërtet ne treguam sot të gjithë shqiptarëve që ne zgjodhëm rrugën e duhur, pra atë të shtetit, atë të institucioneve, atë të një digniteti plotësisht të drejtë dhe me parime të forta demokratike. Ju falenderoj, gjithë të mirat. Ndoqëm pra dhe Rudina Ajdarin, në ndjesë për ndërprerjen, Rudina. Folur dhe pësëja që të mbarën dhe ta pasaj. Nuk ka patur një deklarat nga Zotë Gjiknuri, shpresoj mos të ndërpritemi të pak në këtë biset përsëri, por gjithsesi, ajo shka po thoje. Fotografi e mire, vetë një gjithë që po mendoja kur po shikoja, thash po këta, pse e bënë dhe tani? Pse doqen mandatet, pse dolem, pse doqen komisariatet, pse na lodhen kokën ka qkotë, po thënë, na e këthyem në një arenë beteja është idiote, dhe tani erë dhe në këtë ditë dhe thonë që i hapën derën, i hapën derën kujtë, hapër kam pas derën, dhe tani, më thënë, shumë me nduan për të ardhur këtu, se tani ke një situatë surale, është edhe Rudina, është edhe Oerdi, është edhe Petriti që me drejtë i kështë dalë për para, për dësë i kështë e zënë vëndin, si shlësi ja duket se është më shumë në balë gjërave, se sa që është për dëja. Në tani një situatë tipikisht shqiptare, nga ato që e prishën gjithën dhe pas të kujtojnë që tani ajte flasin të regulojnë. Isha dhe e regulojnë. Dhe do të bëhet reforma zgjedhore pasaj? Po ne për reforma ne të qajmë, i bëjmë të gjitha reforma. Problemi është të zbatojmë edhe të bëjmë. Problemi është të shkojmë të hymë në institucione. Problemi është të vendosim që do bëjmë me zgjedhjet, kur do bëjmë zgjedhjet, si do hymë në zgjedhje, a do i vjedhim zgjedhjet, a do ankohemi kur ata që umbasin zgjedhjet. Dhe të vazhdojmë rrugën normal, sepse na ka lënë bastë të gjithë, domethënë me këtë përfaqësim të padrejtë që kanë shqiptarët, me këtë lloj klase politike që s'di çfarë do, ose e di që e do për vete, ne jemi shumë mbasë, ne jemi asgjëkundi dhe bëjmë komedira të këtij lloji që pastaj i duar torkasim si shfaqje të demokracisë. Kjo është një demokraci e vonuar, edhe shumë e vonuar, edhe bëjnë mirë të mos kthehen më pas, po e kanë marrë këtë rrugë të vazhdojnë deri në fund. Do të flasë edhe Gjiknuri dhe më pas për ta vjuar bisedën. Ndjekim tani me Jan Gjiknur. Tani është emocionuar. Zoti Gjiknuri, çfarë thotë ky nivel i ri takimi? Kemi një marrëveshje mes palëve politike që opozita jashtë parlamentare të përfshihet në diskutimet me Komisionin e Reformës Zgjedhore me qëllim arritjen e një produkti të dakordsuar dhe normalisht ju e keni parë dhe nga minutat për cilat kemi rënë dakord dhe që është kuadri i përgjithshëm i kësaj marrëveshje, ne do përpiqemi të punojmë me konsensus, patjetër me ndihmën e ekspertëve të auditit, cilët do i kërkojmë zyrtarisht të vinë në Tiranë, me qëllim që të adresojnë çështjet cilat palët mundohen.
Me pak fjalë është ajo çka kemi nisur në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe ajo çka kemi thënë. Ka një ndërprerje të sinjalit, nuk e kemi ndjekur deri në fund zotin Gjiknur, presim pak momente, ndoshta rikthehemi. Mirë, kthehemi bisedës në studio. Po. Gjiknuri na kujton atë tërmet. Ja pra prandaj them unë është çeshërake qenia e politikës shqiptare që i prish të gjitha urat, i djeg të gjitha urat dhe pastaj thotë hajde ulemi e flasim. Të kishin folur me kohë. Megjithatë, nuk kisha. Edhe Gjiknuri figurë shumë e kontestuar për të ulur në po normale tani, sepse nuk pranonin me tani ulem. Nuk ishte kjo ngacmimi im, kjo është lajmi i ditës dhe një lajm shumë i rëndësishëm. Unë do doja këtë të martë, kjo ishte thelbi për cilin do doja të flisë sot. Po, do kalojmë edhe në tema tjera, të cilat janë edhe shumë sensitive, jo vetëm për ty, për të gjithë qytetarët, por edhe një pyetje tek duke nisur nga reforma zgjedhore. Mendon se duhet të ketë zgjedhje në 2020-an siç pretendonin apo do të shkohet drejt zgjedhjeve apo është mirë të shkohet drejt zgjedhjeve të rregullta në kohë, në 2021? Të rregullta, pse do të prishin të gjitha? Për çfarë duhen? Për këtë vit të sqarohen çfarë duhen dhe pastaj shkon kur vi koha në zgjedhje të rregullta. Është mendimi im paktën. Se okay. Është ajo fjala popullore kur kujtohesh ti, e shikon. Kështu që mendoj jo, nuk ka nevojë për zgjedhje parakoshme. Në dukje, nuk janë ato shqetësimi i madh edhe kryesorë shqiptarëve. Është krimi edhe ato çfarë po ndodhin, ato që dhe vazhdoi të dua të ikim me vrap te kjo lloj teme, sepse më ka bërë të ndihem shumë keq, që i përkas jam grua dhe jam shqiptare, dhe këtu në këtë vend ka ndodhur krime makabre dhe grave, nda njërës dhe dobet, nda njërësve. Dhe është krijuar një situatë që ne rime dhe flasim, po pa ditur bëjmë asgjë. Për shumë, unë këtë po mendoja dje, kur pash ato detajet e të mërshme të vrasjes të gruas 52 vjeçare, në Malakastër, një grua që i shkua në shtëpi, e prodhonuan dhe pastaj e vran, mendova për çfarë do të ketë detajet të tilla në media. Dhe pastaj thash dalë se s'është problemi te media. Nuk është ke media. Nuk është vetëm aty. Pikërisht tek këto tema dua të qëndrojmë tani sepse duket se a hyrë mbrapsht edhe 2020 për ngjarjet e kronikës. Shumë është prekur opinioni publik, shumë ngjarje sensitive kanë ndodhur e pikërisht me graf në fokus të dënuara të vrara apo pas rasti Malakastrës, një rast që i ka prekur të gjithë. Fillimisht një përshtypje kur u njohë me këtë ngjarje. Po se s'është vetëm Malakastra, sa po morëm veten nga një vrastje tjetër. Shkon një burë që thotë më ka thënë burit a ruaj, tani e sa gjeshti i ka thënë burit apo jo. Një njëri i deur, një njëri i shkon në shpi, një rasti pa besushëm, i shkon në shpi një nëne dhe e vret në sy dhe nënës saj dhe të fëmijës saj. Dhe pasaj të gjitha detajet e kësa vrastje të mërshme dalin aty. Dhe pasaj del një pler tjetër, shkon e përdhunon dhe e qonë të zhveshur e të rezervuar, po përse e vret more, përse e vrave ti? Për qa më dohtë, më thëmë, më vjen keq të them, nuk më takon të them, po unë nuk kam në një mendime dhe qëndrim tjetër përveç se të dënohet me vdekje, të ktheje dënimi me vdekje në Shqipëri. Ne nuk jemi Europian në këtë mënyrë si po sillemi. Ne nuk mund të bëjmë sikur po shkojmë në Europë. Ne jemi komplet të çorëntuar, ne jemi komplet të pambrojtur. Ç'a presim ne? Të na vinë në shtëpi ky, se ky do vej dhe për shumë kleçka të ligjit, këta njerëz do ndodhen 5-6 vjet do dalin. Ç'a të presim të vinë në shtëpi ky njeriu? Ç'a jemi duke pritur ne? Që nuk rrem zërin, ne bëjmë sikur i ndodhi asaj gruase. E di çfarë dëgjova, i ndodhi asaj se ajo kisha shash në shtëpi. Po këtu ka gjithë Shqipëria shash. Ne s'po marrim vesh. Kush nuk ka shash këtu? Më thënë, je komplet i pambrojtur. Është një situatë absurde, me një drejtësi të paqartë i dënon si dënon, me 100 kleçka që gjejnë këta për këto njerëz, me gra komplet pambrojtura, e kishte burrin emigracion. Gra në këtë vend janë komplet pambrojtura. Janë gra, çti një tetë më, janë gra, i ke me burrat jashtë, i ke me burrat në burg, i ke gra që më mbajnë gjithë peshën, dhe tani po i vrasin, dhe po i përdhunojnë, dhe po i turpërojnë.
Çështja e rasti pas kuqanit duket se diçka ka çeduar edhe nga ana e policisë apo jo, sepse ishte një grua për cilën kishte kërkuar urdhër mbrojtje, ishte siguruar fillimisht urdhrin mbrojtjes, më pas nuk ishte bër, duket se nuk ishte bër asgjë për rastin, ishte një person ndjekjet e cilit kanë qenë intensive për kunatën e tij, apo jo? Ka çeduar diçka edhe policia apo jo? Jo, diçka ka çeduar shumë çka dhe disa shumë gra nisita me urdhër mbrojtje i vrasin se i marrin lehtësisht këto urdhat e mbrojtjeve, sepse tallën se urdhër mbrojtje në Shqipëri është që ti flen aneks dhe unë flen kuzhinë. E ti mos më afro. E urdhër mbrojtje. Çu urdhër mbrojtje? Më thon ti ke të bashkohen shumë gjëra, të bashkohet një vend me probleme varfërie, të bashkohet një vend me probleme ignorance, të bashkohet një vend me probleme të paqarta drejtësie dhe policie. Të bashkohet një kjo gruaja e denoncon burrin me urdhër mbrojtje? Dhe pastaj ai i lutet dhe pastaj fëmijët i thon unë të përzë nga shtëpia, i thot nënës ajo, nëse s'më sill babin këtu. Dhe i vën ata e kërcënojnë. Nuk është kaq kollaj, ne flasim nga studio dhe flasim nga situata komplet e tjera në Tiranë. Periferia është tjetër gjë. Dhe ne do na vrasi periferia, unë nuk di sa herë duhet ta them që të bëhem e besueshme, sepse nuk po e dëgjojmë zërin e saj, po e quajmë këto gratë një, ama tani se ndodhi kishte ashasha e gruaja në shtëpi. Jo më jo, ishte një 52 vjeçare. Jetonte në shtëpi në mënyrën e saj, kishte ikur burrin në emigracion, e vran dhe përdhunuan. Kush do mbaj përgjegjësi për këtë gjë? Më thon, a duhet të mbaj përgjegjësi shteti për këtë gjë? Në kuptimin ai për mos veprimin e tij. Për mos veprimin e tij, është një shtet që nuk po vepron. Dhe prandaj i vrasin gratë. Dhe prandaj un them, në raste të tilla un jam pro kthimi me dënim me vdekje. Dua më mirë të dënohen me vdekje njerëzit që vrasin dhe përdhunojnë gra, se sa të vazhdojnë të vi un çdo të marr dhe të flas për një grua. Në fakt deklarata të forta ka patur edhe nga familjarët, nga prindrit, pikërisht edhe nga do të vrasin vetë ata, do bëjnë në veçësi të cilët thonë që le të ma vrasin djalin nëse ka bërë diçka të tillë. Pra, këtu kemi edhe gjykim të fortë edhe nga vetë prindrit të deklaruar madje publikisht në media. Po prindrit u kujtuan të gjykojnë fort, po pse s'del ai fëmia kështu befas? Shikon një film ai dhe bën këtë, se nuk janë është gjitha aty, është e gjitha mënyra se si edukohen fëmijët. Ndoshta këtu kemi edhe periferia. Pikërisht edhe periferia që flasim apo jo. Ne kemi harruar periferinë. Periferia do na mbysë. Kjo duhet pranuar, domethënë nuk është kaq kollaj, i kanë marr shumë kollaj njerëzit, ama s'ka gjë, hajde iku, as s'ka gjë, nuk vjen këtu ai. Po këtu do vi ai, ku do vi, ku do shpërthej? Kështu ka bër Greku, kështu do të bëj edhe ty. Kështu të kanë bërë të tjerë, do të vi si e vendi çuditshëm ti. Gjithsesi ke rasti pas kuqanit, ajo që bënte deri diku edhe përshtypje ishte nëna e viktimës, e cila qëndronte aty prej kohësh që flinte sepse ruante të bijën, siç thonte ajo nga kunati. Forma se si foli, pra deklaratat për Doriana Bezat, e cila ishte gazetarja që hyri dhe i mori deklaratën, ishte nën efektet e shokut, teksa fliste, artikulonte, aq qartë, duke treguar, duke shpjeguar, duke përshkruar, le të themi, ishte e mbytur nga dhimbja, pa diskutish për këtë. Por, nuk e di, edhe kjo formë, një tjetër grua që flet, prononcohet, por që duket se dhimbja e kishte mbytur më tepër se ç'duhet për nga ana e të shprehurit mes. Atëherë që t'jemi sinqert, unë ja refuzoj vetes ti dëgjoj këto prononcimet. Nuk i shoh, nuk lexoj. Për shembull, këtë bëra dia dhe kështu nisa dhe biseda, në momentin që lexova që kishte dalë detajet për dënimin, unë e hoqa edhe celularin. Nuk dua të dënoj veten dhe të mbushem unë me detaje kaq të mëshme. Domethënë tani nuk është momenti të lexojmë detajet dhe të analizojmë edhe të vëmë lupën asaj gruas pas kuqan apo asaj gruas atje, tani është momenti të reagojmë. Dhe s'bëhet fjalë për të reaguar si shoqata grash, por si shoqëri. Është shoqëri që ka haruar qëndrimin e saj si shoqëri. Por reagojmë si individ të goditur një shpull këtej, pastaj harojmë, merremi me ndonjë ngjarje tjetër, themi ama se s'na ndodh neve. Do të ndodhi, nuk ka se si. Kjo është shoqëri që duhet të reagoj. Nuk ka një indiferentizëm të jashtëzakonshëm ndaj krimit. Kujtoj se krimi ka të bëjë vetëm me kriminalët. Është kriminalizuar shoqëria. Është pa zë. Fillon në fillim me të pambrojtur, fillon me gratë që kanë mbura në emigracion, fillon me fëmijët, pastaj vazhdon vin me njëri tjetrin, derisa vazhdon ke ai që s'ka punë, se ke punë. Je në këtë shoqëri të s'po hap gojën. Domethënë ke punë. Je i dënuar. Kjo është ajo. Do të thonë nuk më intereson të marr detaje morboze nga media, i refuzoj të marr. Jam njëri prej medias, nuk i them dot medias mos i publiko detajet se i bën dëm, sepse vetë edhe një psikopat tjetër i lexon dhe i bën dhe ai, se kjo punë po ndodh. Po merr vrasjen, po lexon psikopatin, po marrin nga njëri tjetri, po kujtojnë që është qep dalësh gazet. Po kujtojnë që është mirë që del në televizor. Dhe prandaj them jam për dënimin me vdekje sepse kam
është një shoqëri e terrorizuar dhe duhet të mendoj që këta po kthehen heronj, këta janë heronj të shoqërisë sonë. Të droguar, prostituta, kriminal. Këta shëmbujt e shoqërisë sonë. I marrim për ditë, do t'i japim njëri tjetrit edhe hajde pasaj edhe flasim. E diçka për ta përmbyllur, sepse pas pak do të jetë në këtë studio mjeku Arjan Harxhi do të flasë për gripin, diçka edhe për këtë temë. Rudina, sepse duket se ka panik ndër qytetarët, qoftë edhe për një temperaturë të lartë për fëmijën, por edhe tek vetë të rriturit. Meningjiti që kemi dëgjuar, por që i dhe të poshtë nga vetë mjekët që nuk ka një epidemi, si e ke parë situatën krahasim me vitin e kaluar? Tani unë nuk bëj shumë krahasime nga viti në vit, unë thëm që të përshtatem me këtë vit, unë vetë kam kaluar disa herë këtë gripin, jam vizituar, besoj tek mjekët, Arianin para se të hyja e takova dhe me njerë i pyta, Arianin edhe gruan Arianit i pyta gjithmonë, unë kam dëshirë që të dali sa më shpesh në media dhe të informojnë sa më shumë, sepse kemi nevoj për informacion dhe kemi nevoj të besojmë tek mjekët. Është një situatë. Gripi që e dinë ata është më keq apo më mirë se vjet, tani gjithmonë më keq vijnë qërat, sepse bie imuniteti njerëzve, dalin virozat të tjera, e rëndësishme është të rish në komunikim me mjekët. Dhe sa mirë që do dali Arianin, tani do rritë dhe unë të gjoj. Faleminderit Rudina për bisedën. Faleminderit juve, kënaqësi. Shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak me një tjetër opinion.